Pra një psikopat. Po përmend ti mua Relin e këtë atë. Shkoni se keni shpinë atje në suk të shifeni si, ja kam, si e ka pasë, si ja kam bo. Po se ka meritu. Po me Ols Nazarin si ke punë, se një fare, bo, s'ka mos i gjo. Bro, is John a leader scam? I don't know, bro. I know that he was a snitch, but I don't know what's... I heard about, I don't know, nothing. Kam marrë vesh se e kanë fut mren prap. Sa shkoj ora, marrë, ikë me flem gjumë. Jo, Elvis Bisko. As ka marrë reveli, as baba i vet, as nana i vet, as axha i vet, as i njëri në botë. As me më tha një herë faleminderit. As një herë, të paktën një herë. Veç se e shof nëpër internet tu u sha me njerëz, tu kap do vajza për krash do vajza dhe kështu ma ka shpif, as do m'ja pas surratin hiç. Jo më qatë ditunit. Po jo më qatë ditunit. Oh, they lock him up. Yeah, I heard about. Where is your club in America? In Astoria, brother, but for now it's closed. We're gonna start in September again. E mylli sezonin gjithmonë qershor deri në shtator. Nu e pere, e erdhe këtu t'ja. Shifeni këtë palaqën. Shparë zërë shi qa ftyret ka, ha? Prit. Prit ta zmaloj pa. Kështu që kush dojnë mobilje të vjetra të vinë t'i marrin te unë se jam tu i fut tana të reja në shtëpi teme. Po nejse, shifini këtë. Këtë. Ky tashi është domethonë njeri që ka nevojë S'kom se nuk i uroj kërkuj mu arrestu, po ky ka nevojë, se këtij s'i bën gjo as dajaku. Ti as huni s'i bën gjo, se a hun veç, shife, shi si ja. Shife si ja, shife. Veç në spital të marrë. I do me marrë me e myllë dikun në spital të marrëve, ose me e qu dikun në reç një tjetë, të lajnë brekët e çarapët e njerëzve. I kë, që. Ka, domethanë, po ta njekni, po të shikoni ju, shkoni në Instagram, Facebook, në TikTok, vetëm futni Elizabeta Marko, kanë me ju dalë një 50 adresa, të tana i ka kë, i kë. Të gjitha, manjak, njeri psikopat, edhe, kurrë s'e ka njoft, veç se ja vu kështu, për njeks. Nikë, si që ftyrë dhe Hajtë se ta përshina, bosh, po të heku se, po t'jap famë edhe ty, të kështu merr një famë jo. Zot na ruj prej këtyre njerëzve. Që do me grun e huj. Ky për njekë së shok. A kupton, vje këtu, hyna ne i shkru njerëzve në për Instagrama me adresë, sikur ashtë ajo e bën, edhe jam vjallë gjitha fotot, e krijon gjitha adresën, dy të herë jam rrejtë në. Tu më shkru këtu, tham, ora, po kjo që ka me mu, se unë e njoh, e kam shoqe, e kam kështu, do me thonë kam shoqni familjare me te. Tham, ora, ka lytë men shkja, tham, çka që më shkru, kjo kështu. Ku është af ky? Ky psikopati. Që është? O videoteka, jam me Parubi Family. Qose s'ke një pyt prej ndajq deri këtu të unë, jena ja 200 e sa. Hajde të të dal ku të duash të thot. Pas ke mësu me shkru dhe në gjuhë letrare, o nua. Okej. Ku je? Ka gjetë. Qa na ka gjetë me këta njerëz se zot. O Mojsi, hajde Mojsi. Hajde Mojsi, hajde se kam më ty një dy fjalë, hajde, hajde. Hajde. Po këtë që ka pas. Hajde se... A ke numër telefonit? Po, shkruje. Shkruj numrin. 646 771 Katër numrat e fundit fillojnë me N U A P E. Me të dhanë numër telefonit ty. Qa geta i mor është psikopat, mor është për një eks femna është mor shok. Unë se di si e lajnë jo, është e njërë, se marrë me qu në spital të marrë, shkun me e lidhë, kam shë dush. Me i lanë... Jo, zio. Na më zio, s'ke interneta? Si sa zbrita nga raporti dhe e kë shpia. Oh. Lash lesh ma por tre avionër. Që të bëti? E shmoj të, po qa kam pa me ti, mo qa pa shma me bro? E pak zua, që di qa pa vë të qa? Ja, ma bo leqa dhe këta ma bo, e kam bo në të që zushën. Qa dhe këta ma bo? Mësia të bëhet, që që shkojnë mësia të bëhet, hoqë. E pranoj o njëri, qa pranova ma po, po do kthehem, po qa ka më thë. Pa ik një o që më shumë edhe tu. Aj, madh je për zotën. Për famë e ka vunë, thot Shkodrani. Jo, re, pse kam vu as për famë, as për asnjë gja vuna, që unë për shqep. E, pa din qa është e forta, vlla. Dhe një me e ditë ju të fortën e Viktorit. Ki shkrujën mram në WhatsApp. Pa, po në i doktor, po. Që i të boj, tham? Do hishtë, vlla, dhe tham të të lecu, tha. A o, tha, pas ka gjona të bukra, më tha, ma po kthehesh edhe ti, më tha, mu, po i koj tash në lënjat. Jo, pse ti kam shumë ca gjona se kemi hoturë, kesh po ti shep, po bëj se kam kohë se po. Sa kam qesh, e më falni se s'kam gjo për zotën e madh, pa sa të madhin zot. Nuk është atë ditë, është të. Po i tham, ha mo çaj të bati. Jam të të pa, i tham, ai me atë O, tha, të çoj, tha, lexoj, tha, do gjana, tha, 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 kthej edhe ti me mu, tha, direkt. Po, lexoj e shikoj e. Vel, vetëm lexoj e një. Kam për ta shure, prit kur të shkoj ke shtëpia kam për ta shure. Ka shumë lexime të pastra Zia e, ka shumë gjëra të mira me thënë Nuk e drejtën. mohoj, më, nuk e mohoj atë pjesën, e di që ka Nuk është me ndru më Zia, është me lexu. Edhe shajt, e di e punë, se e kam lexu edhe përpara, po. Po se ti ke lexu dhe vetë më po, po kam gjetë do faqe të mira, Zia jam kënaq ke lexu. Mënyra se si më the mu mram, sa shkru, pa kam nejtë të shështë. Mori Nikolini mrapa, më tha më që të bojnë, thash, më ka thënë Ilja do i doktor, i thash ti isha të vle, thash jam nën, jam mi ven e di vetë ku ishte, u u të u kretë edhe ai. A do dhe ti naqe mi lexo naqe. Sham lo Nikolini se s'del mo nga shtëpia për javë. Nuk del Nikolini për javë. I swear to God, po doli Nikolini, po i lexoj, po el për javë, po doli për i shtëpia. O do va unë dy ditë më po. Po do të me lexo më po çdo gjë më qetëso pak se na kanë marrë në qafë negativa të mish. A ka më nxehtë tani ka Shkodra Zia? Oh, nxehtë, Laut, ha? shumë nxehtë. Edhe këto që nga nxehtë i madh. Can you stop in some gas station please man? I need some water, sir. Marova më. Anyone, you just choose one and stop. E. E, shkishe ima atë bacë afran kam pa i me marrë dhe se s'kam deko e lë të shpis. Me atë bacë afran, me bacë afran ërdi. Ku i kishte del klevjes bacë afran. Wo, ku, ku, nonë sa serios i rritë me syzër. Kam dekër. Po morën telefon, më isha në gjumë. Po morën, hajde, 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 se të kërku klevja atëherë. Po qova hyna pa kamerë se isha si me kanë, si me bagan luft, me flokë, kështu. Si rritë baca afran a pave me syze qone, e më no që a pave baca afran si rrinte me syze me klevje, taman si klevja, gango një, gango dy, ku, ku nona. Sharë. Marën dekun edhe shej për fomër. Dekun tërkë. E kishe tërbu, kishe dal mi meme, e kishe tërbu kretë. Ku, ku, do. E, e kishe tërbu. A ti shej bona është i taksixhiu të di, futi gishtat në derë, di tresha derën i shtypa gishtat. Tha më shtype gishtat, pse i futi i të këtë derë? Këtë dera ku? Rëp desh ja këputa gishtat. E thash se po thuj futi gishtat në hun. Jo i futi këtu më këtë dera, këtu në këtë dera, ku më derë, një ta plason pop, edhe, rëp tha më vrave gishtat. Se ja bona me zërton mi i fut. A, Jeni ka je në Angli. Sa me bo në Angli? Në Angli flen me krevat me frem, më shumë. Në Amerikë, në Europë, si në të mujtë me ne djemon në Angli. Shë ky tjetri, moj si hoqë.